vjen Spanja dhe ndoshta për cilësinë që Spanja ka, ju mund të ishit shumë i nevojshëm. Arber Hoxha është një nga lojtarët më të spikatur në kombëtaren tonë, edhe pse në minutat në fakt nuk kanë qenë të shumta në European. Sulmuesi i majt kuqezi guxon të thotë se ndaj Spanjës do të tentohet fitoria, si vetëm rezultati që na kualifikon. Po të e marrë parasysh që në ndeshjen e fundit luajtëm një ndeshje mjaft mirë, pra kishim raste pas golit të parë që shënuam, kishim raste të shënojmë golin e dytë dhe tretë, pastaj pësuam, mi morëm dy gola, po siç e thash edhe më herë, sepse ka nuk u dorëzuam dhe shënuam golin e dytë, besoj që do futem ndeshje për të fituar, sepse vetëm ai rezultat neve na çon tutje. Gjeta. Arber Hoxha pritet që të luaj titullar në duelin e fundit ndaj Spanjës, pasi ka luajtur mjaft mirë në dy ndeshjet e para. Po krejt e dim që Spanja ka një grup të jashtëzakonshëm, pra edhe po më gjenë ndeshje me qunat, ata të bënë një ndeshje të shkëlqyshëm, edhe tash neve në mbetet me përgatit ndeshjen për këto ditë që në kanë betë, edhe mu qasë njën më të mirë të mundshme kur të futëm ndeshje edhe shpresojmë që të arrim një kualifikim, pra. Asgjë tjetër përpos fitores na vin për një kualifikim tutje.